Raporti auditorit general për vitin 2013 kanë zirë komunën e Prizrenit me shumë probleme. Ato më të theksuarat vërejnë më shumë rreth lidhjeve të kontratave në mes të komunës dhe kompanive private. Si pas këti raporti, kontrata për ndërtimin e stadiumit të qytetit është 200.000 euro, ndërsa shumë e zotuar nga komuna për këtë projekt ishte vetëm 20.000 euro. Rastet të lidhjes e kontratave pa zotim të mjaftueshëm kemi gjetur edhe në 23 mostra të testuara, thët raporti auditorit, si pas të cilit, zyrtari kryesor financiar i komunës nuk ka pasur koment për këto raste. Në anën tjetër, Ymer Berisha, zëdhënës i komunës së Prizrenit, një herit këshilltar politik i kryetarit Ramadan Huja, thotë se raporti auditorit e nxjerr komunën e Prizrenit si njërë ndër komunat më korrekte në realizimin e tenderve. Sa i përket ndërtimit të stadiumit, Berisha tha se është planifikuar që ky projekt të përfundohet me faza. Kemi filluar që për çdo vit të ndajmë dietë buxhetore dhe tani në vitin e parë kemi vlerësuar bashkë me ekspertët e ndërtimtarisë edhe transportit që këto mjete janë të mjaftueshme për fillimin e realizimit të projekti dhe ky projekt pastaj për çdo vit kalendarik mbështetet me shumë të caktuar që ndoshta për 3-4 vjet ose 5 vjet komuna prezenta ketë një stadium të tillë. Edhe ndërtimi i dy rrugëve të fshatrave Piran Reti dhe Krushe Vogël Piran ka pasur probleme sipas auditorit gjeneral. Vërejtjet më të mëdha këtu janë për shkak të vënësës në kryerjen e projekteve. Sipas auditorit, krejt kjo ka ndodhur për shkak të nënshkrimit të kontratave pa sigurimin e fondeve paraprake. Auditori thotë se sipas kontratës, asfaltimi i rrugës Piran Reti ishte paraparë të përfundoj për 50 ditë pune, por se deri në kohën e auditimit, kjo vonesë kishte arritur në 250 ditë kalendarike. Vonesa të tilla kemi gjetur pothuajse në secilin projekt të ekzaminuar, thekson raporti. Edhe kompanitë, po edhe ne si komunë, jo gjithëherë mund të parashohim pas gjatë rrugëtimit të një politike publike, daljet që projekti në këtë rast zhvillohet në përkrona dhe zona jashtë pjesës urbanistike të qytetit. Dhe ne kemi atë tolerancën se dim që mund të vënohet projekti, por e kemi një të sigur se projekti do të dorëzohet qytetarëve atyre që janë më meritor. Te kontrata për ndërtimin e rrugës Krushe Vogël Piran, auditori ka gjetur se fituesi i tenderit ka ofruar sigurimin e ekzekutimit të kontratës për 40 ditë më të shkurtër se sa plani dinamik i punimeve. Punimet nuk ishin kryer në afatin e garancionit, ndërsa komuna nuk ishte kërkuar ripërtritjen e sigurimit të ekzekutimit, thot raporti auditorit. Por zëdhënësi Berisha thot se në rast se punët janë duke u kryer korrekt, nuk ka nevojë për ripërtritje të kontratës. Nëse na vjen nga komisioni, nga inxhinierët se gjithçka është duke u realizuar drejt dhe mirë, atëherë lejohet operatorit mos ta ndërprej dinamikën e punimeve, kështu që aspektet administrative rregullohen ndërkohë. Njën nga shkeljet e komunës së Prizrenit, sipas raportit të auditorit të përgjithshëm, publikuar në qershor të vitit 2014, është gjetur edhe në lëndën furnizimi me krip industriale për mirëmbajtjen dimërore të rrugëve, për të cilën është lidhur kontrat me vlerë prej 19.920 euro. Në këtë rast, auditori ka vërejtur se komuna i ka paguar operatorit ekonomik vlerën prej 15.000 euro për furnizim me krip, por nuk është specifikuar si çka ndodh nëse nuk ka të reshur dhe nuk ka nevojë për përdorimin e kripës, dhe kush do të jetë në këtë rast pronari i kripës. Ne nuk kemi gjetur se kripa është në kuadrë të depos së komunës, pra lifterimi i mallit nuk është bërë në depot të komunës, por në kuadrë të depos së operatorit ekonomik, thuhet në raport. Për këtë vërejtje zëdhënësi Berisha tha se edhe në këtë rast komuna e ka situatën nën kontroll. Nëse nuk i vjen bërë, sigurisht që ajo kripë industriale është e komunës, e kontraktuar është e komunës dhe ne i dimë sa tonë kripë dhe normalisht kompania fituese me vitin vijues do të shpenzojë kripën. Pse ka ndodhur që kompania fituese ka shënduar kripën në depon e operatorit ekonomik e jo komunës? Po tani ne nuk kemi kapacitetet tash ta zëmë edhe për depo të kripeve industriale se të planifikojmë që s'do të ketë rreshje në një vit të caktuar, kjo ka është më shumë problem. Në fund Berisha e përshëndeti punën auditorit të përgjithshëm duke thënë se vërejtjet e tyre do t'i ndihmojnë komunës së Prizrenit në avancimin e performancës.